Mua kjo më pëlqeu shumë. Ajo e arrës kampion. Kampion fare. Ajo e arrës, është e veçantë. Më erdhi shumë mirë sot kjo. Shumë mirë. Jo, mos më jep nga ajo. Po mirë mos hati. Ja, se më të hongër, po hongra do haj nga kjo, se s'du ndroj shije. Beshto, unë do ha vetëm nga ftoj tash se kjo më pëlqeu më shumë. Prit merë vetë në lugën tate. Po ta fusit nga mina. Ajo, po mos më kishit thënë ju që është ftua, s'do ta kisha zbulu dot, se dukej si bostan. Ti s'do, Jo, s'du. S'jam të e prish shijen. unë tisha për të. I kanë edhe kanellë. Kanellës, a? Ka kanellë. Gjyshja i bonte këto i qante, po se mësova do t'isha e vogël. Gjysha nga Korça, a? Ba, qas punon. Gjyshet nga Korça ças bën. Bonte edhe amareta. I kishte fut njerë poshtë krevatit, ja zbulova, ja haja Ja, gjithë ditë. Kur një ditë edhe ai, ua, tha, po kush i pas ka ngrënë këto? Kështu, më vinte turp t'i thoja ti janë ngra unë nëna, po sa të shishme, gjithë gjallë. Si amaretat franceze të vogla. Në 2 dia shu i haja dhe unë gjitha. Ajo ishte gjyshe jashtëzakonshme. Gjyshet korçare janë një pasuri. Po në Korçë keni qëra juve toka prona shtëpi. Shka shi çdo gjë kanë hikur në Amerikë. Edhe ata të mit. Gjithë i kam në Amerikë. Edhe ata të mit gjithë në Amerikë. Vetëm një çun i gjajës Edhe babit. kushurit e mi gjithë amerikanik, se unë kam gjyshin e kam nga Korçë, gjyshin nga babi. Fisi mas shumë. Gjithë Korça në Amerikë. Se babin korçare kisha? Gjysë Korçar, gjysë Gjirokastrit. Pu. Gjyshja ime në Palorto, një super vila aty në Palorto, mu po shtalas. Po E ja kanë- kanë falur Kujt? pjesë në tyre këto. Atyre kushurit. Ja kam. Po mirë është. Vila. Është mi isha atje takova kushurit, një vile pa para. Sa bukur. Gjigande. Kanë qenë shumë Fantastika. pasur ato, familja gjyshes time, një nga ato ka qenë Amerika, është një nga themeluesit e Batrës. Edhe stërgjyshim, një nga themeluesit e Vatrës, Ndër nga Gjirokastra apo nga nga Korça. Atje në Amerikë. Ai ka hapur me Spiro Ballkaminin të parën shkollë shqipe në Ballkamen, para se të hapej të vinin në Me Çambirë. Xhaxho, po Xhaxhollari ja bën këtu. Ky ishte. Se nga Ballkamini, me origjinë nga Konica, po nga Konica shkuan në Ballkamen, se i ndiqte. Po gjyshja ime pastaj ishte partizane në luftë, është një me gjyshin. Kurse stërgjyshin vetëm shkolla bëri shkreti. Shkoj në Oçisht pastaj, ishte në Korçë. Jepte mësim në Korçë. Nga Korça e çuan në Dishnicë. Nga Dishnica e çuan në Oçisht. Edhe vdiq atje në Oçisht, aty e ka varrin te kisha Oçishti. Po të pak të në Mësues lanë me Toli. jetu, se Po, e lanë tjetonte. Vështirë shumë. Ja vran shokun e ngushtë, që ishte një prift, e vran, do vrisnin dhe këtë në Tushemisht. Ky shkreti neti ma urta në... Të iku e oqën, e zhdukën, e quan atje në Dishnicë. E kështu. Kështu historia jetës. E kështu. Po i dhanë një çmim pas vdekjes, pastaj një medalje nderi për mirënjohje. Pas në palën një emër të mirë. Një emër të mirë, po. Si mësues i nderuar, si patriot dhe si njeri që sakrifikoi jetën për gjuhën shqipe. Shumë atë detar kanë qenë. Edhe Shumë, këto, tjerëzakonshëm. nga familja e gjyshit tim në Korçë, shumë Shumë, domethënë dhe dëshmor, edhe të gjithë fëmijët partizanë, Po. se ishin ja 1000 kalamar. Po. Edhe stërgjyshi im ishte kështu që aktivisti i Partisë Komuniste i mbante në shtëpi, e i strahonte. Vëllezërit e gjyshës time ballista. Çunat e gjyshës partizan. Hajde. O nëna, i them unë. Me o, kërë. Ja Ja ka fituar. ekspresioni jot përfshiu gjithë pyllin. O, bravo! Ti ke një pathos genetik që nuk e di si ta përballojmë. Marte mirë. Ai zoti madh, që di e madhe ky njeriu. E që i thoni të gjyshes o mos? E tash e pyesim ne, nëna. Si është e mundur vëllezërit i paske ballista, ti kishe ballista edhe djemt i bëre partizan, po folëm tha, mblodhëm në shtëpi. Po ma ke thënë. Zimi me këtë do bëheshim, thamë po ndajemi për gjysmë. Bëjmë me të dy. Jemi të gjithë. Mirë, po ballistave ju eci më mirë, tha, se kishin biografinë e mirë edhe në Tiranë. Po.
Kurse ne tha kishim të keqe, tha çunat I kishin të keqe se I kishin tha dajot ballista. E kështu sa u bëu motër. Tani njërin dalë na futo në burg. Se kisha boksier shumë të bukur, të kam thënë. Po. Tashi se do t'rregoj një episod tjetër. Edhe gjyshja shkret shkonte me biskota, me byrek, me gjëra në burg tashi. Se kishte djalin. Po. Edhe një ditë I thot këtij, aman thot, jam lodhur shumë thot me këto burgjet e tua. Edhe I përgjigje se të fort njerëzit me. Burgjet ta I kam bërë unë, ti ke kolovitur bytha në për trena. Edhe ajo e shkreta se imagjino se ajo I mante gjithë hallin. Kur sente, I bonte ashtu, shkonte vizitonte. Moj bulki thoshte mamit, si më tha, tha. Burgjet tha I kam kështu. bërë unë, tha, ti ke kolovitur bythën në për trena. Mos a tha? Se thash mos është ndaluar. Tani nuk dim. Kujdes. Tani nuk dim më çfarë është ndaluar. Ua sa I bukur që nga I siroz. Edhe hoqën shumë nga I regjim në gjithë. Këtë e vran këtë shoku në stërgjyshit tim se shkruante fjalët e ungjillit në shqip. Te kisha. Te është një kishë e vogël, po gradec. Ortodokse apo? Po, ortodoks. I shkruante shqip. Po. Edhe tung. Do vrisnin dhe këtë. Ky shpëtoi. Kurse gjyshja ime bëri pastaj mbas luftës, bëri dy universitete, bëri juridik edhe histori, gjeografi. Edhe u bë shefe kabineti e Kiçongjelës, ministrit të ekonomisë edhe Që I transportit. familje rrezikshme juve? Po jo, prit. Në ishi që këto lule ta shofi që në ishi që këto lule. Qa thejtimi ke Kiçongjela juve? Po. Gjyshja bloku. ime ishte njeriu më I besuar I Kiçongjelës edhe Prandaj ke shpinë aty afër bllokut tim? po edhe gjyshi ka qenë në ministri Moj të blok brendshme. mene, ta gjeta unë. Moj blok mene. Unë kam pas në kopësht e në shkollë, në klasë, kam pas gjithë kalamajt e nipat e këtyre me. Qa thu timi? Unë shkoja që e vogël në blok, po. A ishin të kështu të degenerum? Se Shumë. kështu. Ua, shumë thot, po Kishin ca thuhemi. qërshi që nuk... Që nuk I kishte asnjë. Qa kishin shqyqyshi, kishin ca qërshi. Po bëj shaka me jo, me atë ishin njerëz shumë të mirë. Më të mirët. Jo, silleshin shumë mirë, jo. Ishin të edukuar. Të thjesht edukuar, jo. Të investuar? Të investuar, bravo. Jo, Jo, si jo, investuar. I kam pas mundësinë që të kem gjithmonë miq Po shqyqysh kalamajt pas e Aramburg gjyshja kushtetarëve. jote? Sa ti e Jo, këtë? nuk Ramburg, ajo e shkreta e ishte aq besnike domethënë, sa që kur Ramburg Kiçongjela, edhe ato fillon ta përsekutojnë, Normal. t'i bëjnë presion, Pa. ajo si të Çelsa te kasafortës. Lea dorëse vetëm shefi tim thoshte. Mirë po, nuk I zgjati jeta, pastaj sepse I ra hemorragji cerebrale, vdiq. Edhe Çelsa ti mori me vete apo jo? Jo, nuk I mori Çelsat me vete, po nuk patën mundësi që ta përsekutojnë Që ta shumë. dënonin. në kështu. Nga hemorragji cerebrale? E qa moshe kishte? 56 vjetë. Ua sa e re. Shumë e re. Qysha. Nga presione. Po, u mërzit Kështu di shumë. unë edhe një rast të këtij arqeomarksistit. Vete e shoqja arqeomarksistit, se s'mund të them emrat, po ata që e njohin historinë e din. Se kishte një inxhinier, kishte pas shoqe klasë. I thot, ka dalë libri, thot, kështu, themelimi I partisë. Edhe I thot, kam emrin e burrit tim atje, thot, të lutem, thot, bëni diçka, thot, se ne pak kemi përsekutu gjithë jetën, duke se këta kishin luftu për këtë front, Pa kupton? tjetër, po. Se kjo ishte Po, kjo ishte më e bukura, po. Kujdes mikrofonin. Po. Mua, Fermer. Mos nuk duhet përmendim emra. E po tani në histori po tregojmë, pa emra këto kanë vdekur, janë edhe Po, mos da. vete lartë fare, ti e di ku lartë, edhe I thot asaj që të lutem, thot shu. I thot ajo, më vjen keq sa po ti e martuar me armikun e klasës. Qa vërtuar që 53 vjeç ajo, atak. Shkërthet në shtëpi, hemorragji Vdiq. cerebral, vdiq. E pasën pas Brenda metodën e javës. njëjtë për të gjithë. po Po dhe po një atyre, presion. po dhe atyre kush e di nga vini në uzinë ato zemër, se si Po, ishin. pa tjetër. Se sa u zbut jashtë, filloj të zbut se këto E, marrën. mirë, o mirë. Po, as diskutohet. Që ne... Aman, po popull që ka vujt është. Shumë kanë vuajtur. Aq edhe shumë sa gjyshim s'ka. që ishte- Domethënë dhe gjyshit e mi që ishin vetë partizanë që e besohen Po. tje,
Edhe ata vuajtë më shumë, Mos më bëj dhe ty, gjyshi, depresion total gjithë jetën. Të mersh. Nuk fliste fare, fliste shumë pak. Më I shumë zuri pak brenda njerëz. shpirt, u rrejtë me i dalë. Edhe gjyshi im partizan, që morin mbi emrin Morava. Se ne ta kishim Spiro mbi emrin. U plagos në Morav, i vdiq dhe një shok, unë tha do quhem, tha, filan Morava. Ashtu, Partizan, po, partizan aty. Qa jetë, e mbaj mend kur të regonte ato historit. Shumë kosto, Të- kosto shumë e madhe. Po ato pallatet që thua ti aty te pallati Tagimi kanë ndërtuar vetë këta me forcat e tyre, gjyshja ime, gjyshi im, gjithë lagja që banonte aty. Punë vullnetare, më. Punë vullnetare, kam dhe fotografit bile. Ato janë rusëmi, ato të parat. Po, Aty e këtë, aty. e pra po, Po i kanë ndërtu këta, mirë, po si arkitekturë. si arkitektur, po, normal. Të pavdekshme janë ato pallatet. Shumë bukura. Kanë qenë shumë bukura. Ajo lana ka qenë e paparë. Jo, me edhe si Lagja ka strukturë qenë shumë e pallatet me bukur. muret nga Ne kaq. dhe brenda në lagje kishim fusha basketbolli, fusha volejbolli, paralele, kishim gjithë kënde lojrash, kishim lulishte, pem, ishte shumë bukur, shatriban. Çfarë kishim? Ka qenë Tirana, ka qenë qytet shumë Shumë i bukur. bukur, ka qenë Shumë e bukur. Ne Edhe jetonim kur kam varfër, lindur por unë, qyteti ishte i pastër, i Shumë bukur. bukur, i pastër, edhe punonim gjithë, pastronim gjithë lagja pas të pastronim. Po, djelave kishin punë vullnetare. kishte një logjik urbanistike, që pastaj nuk e di ku shkoj, domethënë, po një logjik urbanistike Ishte. kishte. Ka qenë edhe intelektual tamam atëre, nuk më bëni budalliqe. Këto, sidomos të fushave të shkencës Kurse tani s'kam asnjë logjik. Ky Kanë qenë plani alamet i ri nuk e profesorësh. kuptoj. Brenda informacioni që lejohej, po. Se Qenë ishin, shumë intelektual. kishte edhe kuadro brylla sa dush, po kishte Kishte edhe mi, të mirë. kishte patjetër se E besuan shumë njerëzit dhe u dedikuan. E besuan dhe u po ishin të dedikuan. vigji Lokostane, këto ishin nga 16-17 vjeç Pa. kur ikën partizan. Po, Edhe Romeo me Julieton, prandaj kot nuk janë në Pa, atë pa. moshë, kupton se në atë moshë bën njeriu këto ndërmerr gjëra kaq ekstreme, nuk mendon gjatë. Beson verbërisht në pasionin e vet. patjetër. Inocenca e rinis. Shi ajo është murra, Në gënjen mendja që mund të flim ndonjë orë. Kur tani, këshi kur të mund vina të- i do vi tani diçka. Lajm Zar, thirrje. Sa që- Do një lajm Më thirrje. mirë rrim kështu, nga ditu. U ana knaqet me këto glikot. Më shkoj mendja mua. Moza, bravo Moza, na Na knaqë shumë me vërtet. të ta festojmë qik mas ditën. Qa mbëlsimi. Për çaj me konteshat. Na ka ardhë Komtiçanka nga Gjermania. Komtiçankës edhe ishte e gjitha edhe jemi kështu, sikur na është ngritur qik pjaca, mas një fillimisht na përbuzin, na dha një daja kështu fap, unë na sistemoj, pastaj sa fshatar, po me këto fshatarët e fermës do jetoj, sa s'kam që bëj. Bëri ca urdhra, ca gjëra, ca i mbyti, ca i ashu, i lati Me dekretet, ca Edhe pastaj si u ushtruam edhe tha. me koka, ca pa koka, ca të tha, falur, ca të Moj ti zonjë shtëpis pas ke fshehur 3 likora, ti tha. Hajde sillin çik këtu ti. Ver do pish kur të them unë do ta menaxhoj unë, ma menaxhoj mirë. Po, Kishim një misafir sot ja, ka ma piu verën që doja ta menaxhoj, po s'ka gjë, halal, se vërtet shumë. Edhe kemi peshkaqenin e lagjes. Edhe kështu me Komtiçankën, tani ja, shiko zonja po lyen po. me maniqyr. Apo se kemi bërë këtë këndin fix, këtë e bëm për ato reklamën, që kishte dalë një E pra, Komtiçanka, baronesha B. D. D. Pse D? Dikush është baronesha D, po është një kreve. Pse D? Është në libër. E di. baronesha të është ai më libri Po i e gjete. di unë. E di unë se kush është Leopold, jo, prit. Von Mazoch.
Jo, Baronesha D është Ice Shoot White. E ke parë filmin? Ice White Shot. Po se Është ajo goca që bëhet kurban. Nuk e kam parë. Ajo është Baronesha D. Kështu e thrasin në libër, se kam lexuar librin, e ke gjermanisht. Lexo atë libër. Po pra është Kam zili, Traum Story, kam zili që se ke lexuar. Qa ke për të pa aty? 100 faqe libër. Kujtova se është ai libri i ati me aty është fond baronesi, Mazo. dosha t'i gjeja kësaj. Se da i ka një baronesha. Kam gjetë rol të papam, por shumë të dimshëm. S'ka gjë. Se me atë dashurohet ai Tom Cruise. E di. Se kam pa atë film. Ua, unë kam bo vizatime për atë libër, po qa vizatime. Me vërtet, po ku i ka? Kur kam lexuar atë libër, kam qa me lot. Kam në shtëpi kam. Po si në O zot. Ti bëjmë bluza. E kam bo atë, kur Ti bëjmë fustane, o mëza. Flokët e saj si kaskadë, se kështu thot ai, si ujvar, flokët e saj si kaskadë, edhe ajo me atë gjoksin e burë, kam pëzatu. Edhe pastaj kur i shkon ai në morg, e kam bo dhe aty. Edhe thot, ai gjoks plot jetë, thot që tani është i fishkur, thot ato flokët që, qa libri është i tmerrshëm. Edhe në fund mbyllet. Në fakt, një evropian i vërtet nuk e mbyll dot kur librin, ata ishin evropian të interferuar, por shumë të guximshëm dhe që e mbajtën Evropën. Ky që ka bë autor. Po jo si këto që vinë, siç është dhe ky tjetri që diskutuam identitetit, Milan Kundera, prapë është shumë i fuqishëm ky. Ka qenë doktor ky shkrimtari. Doktor? Si quhet? Schnitzle, Arthur Schnitzle. Po, kam quar. Edhe ky kam lexu tregimin më të bukur në botë. Ja kam tregu këtyre herë se ka qenë nuk e më dita, nuk e di. Kështu e zbulova unë atë. Nga ky tregimi. Nga ky tregimi. Gjej libër në një thesun, nuk e di, thes librash. Me tregime. Atë ditë isha kështu e lodhme në punë. E hap, ka vite. Lexoj të parin, dytin, tretin, gjëra të bukura, 2 majmen, 2. Edhe ai tjetri, po ato autori tjetër nuk e majmen. Edhe ishte i femër që ishte shumë fluide, kjo Gjermania, Austriakja, si kjo është Austriak, në fakt. Edhe thoshe që shumë të fejuar e kishin pas që vrisnin veten për këtë. I fundit kishte varë veten ke kumbana kishës. Dhe një oficer thot do ta bëj unë zap këto thot do fejohem, sepse ishte shumë e bukur. Komplet kris e pafajshme, si lëndë efemere që zhduket dhe duket. E fillon kjo aventura këtyre. Kur i kënë pa dashin 5 mëngjesit me shkon toalet, se gjente në krevat. Shkon ti ta kërkonte në qytet kështu, mund ta gjete mbas dite, ta zënë përpara një pikture në një muze fshati, aty afër. Tuneti orë 2-3, qa ishin ca lopë me një livadh. Aty ajo si 3 orë pa lëviz. Jalla. I këte prap, i shduke, filloj kë. Dhe shi po kupton ti që kishin ishtë tjerët. Nejse mo, a i ka shkruaj tregimin me shumë eskalimet bukra, unë tash si majmen, kam 20 vjetë që kam lexu, po mos tham posë në kokë. Edhe prap qohet 5 mjesit i dite, edhe nuk e gjenë këta. A thot, do t'a gjithë se s'bon, një shko me një mos është në kish. E gjenë vërtet kish. Ishte përpara busit të Timotejt. Gjysori, orë, 2 orë, 3 orë. U çmen kjo, hiku në shtëpi. Edhe vendosi me vra veten. Kishte një 5.000 marka, nuk e di. I thot kësaj, erdhëm. Edhe se do e mbyll tash. I thot kësaj, qa do të bëj një dhuratë, thot? Du, thot, skulpturën e Timotejt. Dakor, thot kjo, dhe ja këput vetës nesërmen. I jep tregimin që kjo është ulke shkallët e shtëpisë, po i shkruan një letër dikujt. I thot, i dashur, më duket se kam ngelur shtatzan me ty. Të përqafon filania, thot, dhe po shkruan emrin e tij, jo, dhe e fut letrën në zarf. Shkruan emrin e tij në mbi zarf, po nuk ishte e sigurt nëse ky ishte vërtet emri i tij. Shkruan dhe adresën që ai kishte dhënë në Venecia, po nuk ishte e sigurt që kjo të ishte adresa e vërtetë e tij. Se njifte fare. E kupton të bërë? Atëherë fillova e kuriozitet për këtë, edhe pastaj kuptova që dëng.
Se çdo gjë unë e kam gjetë si ai laguriqi me intuit. Me intuit, ashtu, edhe unë me S'kam intuit. pas konduktor ta. Pa. Këtu janë gjitha të shkatruar. Patjetër, vetëm me intuit. Pastaj do të tregoj tregimin e dytë kur marri zarfi, se ai është tregim absurd. Po, është anglo-amerikan si koncept, kurse ky është se dia ju pëlqeu si ide, po I frikshëm është. E frikshëm e pa e frikshëm është realitet. E sollën atë frymë. E bën. Ku do I lexojmë këtu? Këtu. A sa mirë. Ne të treja këtë. Paska dhe edhe për ne një moment, më në fund. Po se shisi jam edhe unë duhet vazhdoj prapë edhe për ne njerëzit. Ua, do të shkoj dhe unë ke pulat, më kujton qizmet e kësaj, do shkoj. Hajde fut në mbel! Gjë e mirë, nuk është sfidë. A, sa mirë. Të vazhdojmë pra? Po që vetëm gjërat mira. Po të sfidat Më falë, që po bënen? Sa I Ishe kam du shijuar bogati atë me ikë kova mrapa, dje, tash të Ajo ishte Shakove fantastike. dje, ajo me kova dje. Shka ujtë. Jo, ma, jo. Unë dhe Zhaku që ishim këte, ne kemi ishim qenë fare. i pikë. Ne ishim Ne një qikë pikë. karodin. Po ku na bite Isha pika marrë punë mes në të dyjave. Ku si ujnë për ti se Jemi mek dje, jemi mekur. Ne shifshim atë kovë një pikë. Qa të I bëjmë kajsh? Romiris dhe ke heq me shprytu gjatësi. Rregulloje... Do të stile? Donte teknika jo. Binte kështu, Moza e bëjke. Po, moza bravo. Moza dhe Visi Moza ishin. bravo. I gjimojshin kohë. Ju të dy profesionistë. Ne ishim të lujtë basketbol të dy. Kemi kështu, larkë qofë me ras jarme në i vend, në thirën të dyve. Ato koncentratin vit, a I futa aty vitin dhe tangrën? Unë e lidhjes këtë tuin e upë. Më falë, dele, Rri aty mos lëviz. s'ka lëviz apo Kishte stil horizontal. Sa të bëjmë nami kështu. më fut. Hajde, Lo. Hajde, nisi I. Erdhi I litër ujë atje në fund apo Jo, me as katër gishta ujë. Ja, ka të gishta I bi litër, që thuti, Kishte I ishe litër ujë. modhe. Është gjysmë litër. E pra. Po më pas, litër ishte Po që e lëm modhe. rrezikës është. Unë e pash që çika aty. Është një gjysmë. Ja, pas ja 2-3 litra, po e. Jo, litra vash. Jo, Sepse ka Sepse ka pas 4 gishta, ja fuqia madhe. 4 gisht kur rritë shtremët, se po ta drejtosh. Ka s'ka I gisht. Shtrem. Mirë, rejtë, ta shqipok. Nga një anë, Qa po bënte Romirja? A e pe me sy vizualisht? Jo, I thash li I tha o këtu, po I tham, po li është I lirshëm, se di pse. Nejse, Jo, Romirjo të shnaj që s'pore. Po ajo qenë pika banjo. fundit. duke qenë e futbol. dallat fare. Që nuk vinte dot në kovë dhe vinte në rrugën mes ne të dyja. Pika funit se imagjinoj që thot kjo. Tak, Një pik mere, një pik. Pika edhe mund ti mes. iku kot edhe ajo së kap. Ama të u gësu për I pikuj. Kur ke shtrydh bluzën mas dhe lënë Dallat fare. pustonin. Mbërtiti jakët ajo I dha atë ujin. Unë që u bëra serioze, kur seni ujin, Jo, shumë mirë, ajo donte fokusim. Moza shkote ke fuqia tjetër. Mirë, se ke. Po krahasosha me ata. Po pse më uji fustanit ishte ai? Ja, s'ka atë. Quaj, ë? Ka huqa I uj, ka dollë për kofës. Ja, s'quhet. Ne hu pashtu. Po mirë, ja këtë se kisha mendu fare. Ja, pse është shoqëria? Pse është shoqëria? Mos më gjun rrugë keqe. Po pra, pa dashje rrugë keqe. Shiko, ke visi hynte shumë ujë, po mas visit nuk shifsha më gjë se ç'boj. Edhe fuqia shkret, nuk shifte gjë hiç. Edhe visi ka kallon shumë. Unë shumë, sa më mësu stilin, tash I. Nejse. Kur ka leke ka në trep e dini ju. Arrite I pik të shak. Unë kur shifsha këta, u vdisha fare, ti ha, hodhe. Si qon kohë. Shta nga vreke kështu, si me qitë flirë ke. Edhe ky ma fus dhe më ftyroj. Faleminderit u lava. Humpe kova tash. Se sensorët në fund këtë. E provum gjitha E provum pozicione. unë ndrumi 100 herë, ajo ishte më Ne veç po të kishim qitë fuqin dytën. Kishim qitë Po ana fuqin. fitum. Ta kishim qitë dytën, ta ullë dhe moza direkt fuqi. Që ka ndodhë me? Quni kom Se ka ditë farë. Se ka ditë farë. I thash me lirit kena zarf, sa do e lexojmë, thashën, mos ne shkoni prap ke. Po soni vërtet kështu, apo erdë në një? Soni. Fans. Orë ma I një. Në një fans. Ja. Nga këta që
Ka logarë. Mos ri me mozën. Të i thonë Omirit, futu mbel. Rri me belin, rri. Sa është i fat avionin? Sa bukur duket. Në fakt, duhet kishte pas në roje për jashta që t'i ndalon. Sikur pra me rrera. Po kujt i ka Se shkuar ndje shumë mendja? gjëna për Gini. Masa ne gardë Në lajt vjen nga këto. Nuk është problemi atyre që vinë, problemi është ati që shkon Jo, nga ma ka dy brava. Ka 2-3 gardhe të shjetës ti, bëj gardhe me korrent. Në njërin varmë gardhe. Ai këtu hin ujku që kur e kom po një natë, fashallon, thash. Se uj kishte ai, se kampanje natë një gjë të zezë. Ajo është? Unë kom pa gjurmë të sera, i Ku e pyta ke gjithë parë? që ashtu, masa ne ka dalë. Tu dol të si, që tu dol kështu. Bravo! Tu, brenda. Dal një natë ka Që sa i dhe i vjen, sa i dhe vjen ai. Çfarë thotë? Se uj kishte Po ai, ishte mi i thash unë, ja ku e ke. Fashallon, po i muz. si mace dhe si qeni zi. Po, i gjatë. Wow, Me trup të madh. mami. Po, Hyra shumë mrena, trup të unë nuk guxova me dalë, do Qa shëm ore? shkuar ne. Sa vonë? Qa ore? Se Vjeme ne në s'dim as- angër neve. Jo, vjeme ti çaj ata. ka shtyre kampanje dhejl për të zezë. Sa ja kum... Pas ka qenë ujk, moj. Sa kum U dol... bu moj mami qa ujk që rish. Ha, ndore të dhejl Dilni, pra. mos dilni më. Që kanë ujqër, moj. Qa ka nomë, si... Po Qa që ka ujë, kobre? ka shposhtë. Në fut mu laqa. Ka gjonami, ka pula, ka Vjen për vezë, ka këto, vjen gjitha. për kafshët. Por një natë e bërtisnin, lurisnin lopët. Mos kishin gjë lopët atë natë, se shkuan çuna. Që ikën. Ja, me to ma. Ha me qa ka? Janëm, gjusëm janëm. Ramiri është dinte fare. Që se ditë me thash unë? Pas më thajnë. Që të popë? Hajde. Thash hajtë të në të Hajde. gjafit. Hajde, o Kostana, këshu i lirë, hajde. Në duar të rokitje. Fermer, është koha për të kujdesur për veten dhe për të shijuar momente relaksi. Po. Agai sjell për ju Glam House, klinikën Avantgard në Tiranë me 8 vite eksperiencë në estetikën e avancuar. Me një staf profesionist dhe teknologji inovative, Glam House ofron trajtime të personalizuara për fytyrën dhe trupin, duke vendosur në qendër kujdesin për lëkurën dhe mirëqenien tuaj. Sot do të keni mundësinë të përjetoni disa nga trajtimet ekskluzive nga Glam House. Faleminderit shumë. Nuk përfundon me kaq. Po. Ndë me aq. Hold your breath. Okej. Në përfundim të seancave që do të zgjidhni, do të testoheni mbi disa pyetje bazë për kujdesin ndaj vetes, si dhe trajtimeve të Glam House. Unë kam mësuar. Fituesit Po. do të Disa fitues. Fituesit, thot, se jemi edhe çunat edhe gocat. Fituesit do të përzgjedhen për të përfituar 3 muaj ndjekje profesionale Ndjekje dhe penale. kujdes të dedikuar nga ekipi i Glam House. Neve mund të shkojmë te dhitë të lopët, nuk ka nevojë për izolim. Po bëni Pastaj dush, do na nëse jena. thot Lajmëron, Agaj për t'ikur atje. Se të qura si lidhen Ti lopët. do shkosh tani te Agaj për zarfin? Jo, më duhet të vazhdoj te stalla. Po. Ne dojna mrapa në si Shofe ke pula, ke Do vi dhe unë një çik të Ma po dërgoj vine? se pas të dhoma jonë, vi atë që unë ke pula. Okej, hajde. Po Zha. ti, çoj diku që ta mbash ti mend,